Ardita Sinani, këshilltare politike e kryeministit Kosovës Albin Kurti, për luginën e Preshevës ka alarmuar se Serbia po bën spastrim të fortë etnike të eshtur administrativ duke i pasivizuar adresat e banorëve shqiptar. Autoritetet serbe sipas saj qëllimshëm nuk po i regjistrojnë banorët shqiptar në Serbi me qëllimin që numri zyrtar i tyre të jetë sa më i vogël. Nëse policia ju troket në derë dhe nuk jeni aty, ju fshin nga regjistri, ata duan të thonë se askush nuk jeton këtu. Në një farë mënyre për të regjistruar atje si banor, duhet të jesh gjatë gjithë kohës në shtëpi, ka thonë Sinani, që theksoi gjithashtu se Beogradi nuk dëshiron të hapë çështjen e reciprocitetit për shkak se në Serbi ka më shumë pakica kombëtare se sa në Kosovë. Ajo ka bërë të ditur se spitalin e Vranjës, i cili mbulon Preshevën dhe Bujanocin në rrethin e Pshinjit, nuk ka asnjë mjek shqiptar, teksa së paku 1/3 e pacientëve janë shqiptar.